هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به كتاب الله ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. ومعجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. فلنعمل نحن بمنهجه، هيا يا عرب هلم بنا، فلنعمل نحن بمنهجه، هيا يا عرب هلم بنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Tema për sonte është shtyllat e shoqërisë së re apo shoqërisë islame. Shtylla e parë e shoqërisë islame është ndërtimi i xhamisë. Ndoshta do të habitet dikush, apo do të thotë se si mund të jetë shtylla e ndërtimit të shtetit apo të shoqërisë të jetë xhamia, shtylla e parë. Po, kësaj do t'i përgjigjena pasi që të përmendim disa tekste lidhur me ndërtimin e xhamisë të shtetit islam. Dhe më thonë xhamia në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ne të gjithë duhet të dim se hijreti, shpërngulja e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam prej Mekë në Medinë, jep të kuptojmë shumë gjëra, jep të kuptojmë edhe atë se tani më formohet shteti i parë, shtet islam në sipërfaqen e tokës, kuptohet në atë kohë.
se para kësaj kohe, para se të ndërtoj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam xhamin, normal se para ti ka pas edhe pejgamber të cilët kanë ndërtu. Cier. Ne flasëm për në kohën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo në tregon edhe se për tani më paraqitet shteti islam në udhëheqjen apo në nënkryje me themeluesin e saj që është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam punën e parë që e bëri në Medine ishtë përpjekje e ti për të ndërtuar shtyllat apo për të ngritur shtyllat kryesore të shtetit. E këto shtylla kanë qenë të përfshira apo të përfaqësuara në këto tre pika të cilat ne do t'i përmendim më vonë, apo tani. Në një, shtylla e parë pra ndërtimi i xhamis. Shtylla e ditë, vëllazërimi midis muslimanve në përgjithësi dhe midis ansarve dhe muhaxhirve në veçanti. Ndërsa shtylla e tretë, përpilimi i dokumentit, apo në kohën e sodit që quhet kushtetuta, do më thënë përpilimi nga anë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam një kushtetut, e cila përcakton sistemin e jetës së muslimanve midis tyre dhe aty qartëson edhe marrëdhëniet e muslimanve me të tjerët. Në veçanti me jahudit, pasi që i kanë pas ata fqinj. Sonte ne do të flasëm inshallah për ndërtimin e xhamis dhe për rëndësin dhe rolin e ndërtimit të xhamis si shtyllë kryesore e formimit të shtetit islam. Ne kina përmendur në mësimet e kaluara se devja e bekuar e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të cilën çdo kush mundohej ta kap edhe ta fut në shtëpinë e tij që të ketë fat ta pret Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij, të jetë musafir i dërguar i Allahut në shtëpinë e tij. Pra devja, siç tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, lenja, se ajo është e urdhëruar. Pra devja u ndal, siç edhe e përmendëm, në një vend ku ansarët apo medinasët më herët, medinasët i thanin hurmat e tyre aty. Ma konkretisht, ai vend ka qenë si pronë e dy jetimave. Dy jetima. Si kujdestari këtyre dy jetimave ka qenë një shok i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që quhet Es'ad bin Zarara. Ki Es'ad bin Zarara, edhe para se me ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, para se me bësh shprënguljen, ki këtë vend e kishte shpallur si faltore. Ati, në atë vend ai falej, po ashtu edhe muslimanët tjerë faleshin aty. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u njoftu për një gjë të tillë, edhe pyeti normal Muhammedi alaihi wasallam se vendi i kujt është ky. I treguan se është i dy jetimave, por kuptohet ka qenë edhe një vend i pa përpunum. Të gjithë njerëzit, apo të gjithë fshatarët, apo medinasët, punët e tyre i krenin në atë vend. E keni parasysh fshatarët, për shembull, në ndonjë mejdan, e zgjedhën edhe aty, për shembull,
çdo kush i kryen punët e veta. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thiri ato ditëm edhe hyni në bisedë për ta blerë prej atyne. Jo me dhunë. Ata i than, oj, dërguari Allahut, na me plot zemër ta japëm. Nuk bëhet fjalë për ne se a do ta japëm, apo sa do të kushtoj. Ne atë e japëm për hirë të Allahut Xhëlalushanuhu. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk deshti që ta merë prej tyne ashtu. Dhe me çdo kusht, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kërkoi prej tyre që ata ta caktojnë një çmim. Transmetohet se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam atë vend e ka ble për 10 dinar. Kuptohet 10 dinar të asaj kohë. E në një transmitim tjetër përmendet, thot ai i cili i dha ato 10 dinar se Muhamedi alayhis salam nuk ka pas. Mund të shkojë ndërmend se kush i ka dhënë ata. Ai ka qenë Abu Bekri. Ai i cili flijon të çdo gjë për Muhamedin sallallahu alayhis salam apo për Allahun xhalla xhelalu. Flijoi familjen e vet, pasurinë e tij, shërbetorët që i kishtë të vetët, të gjitha gjërat i flijoj, po më në fund edhe kur mbrini në Medine, edhe aty më njëherë i pari ishtë ai që flijoj. I dha parat për xhamin, dhe më thëmë të bëhet vakuf. Kjo është më një transmitim tjetër. Kështu që vendi u ble, nga ana e muslimanëve, kuptohet nga ana e shtetit islam vakuf, edhe në islam, nëse diçka për shembull për hir të Allahut xhëlalushanuhu e bën, nuk ke të drejtë më ta përmendish se unë jam këtu, ai që do të kolliten për shembull, apo që do të jetë fjala ime vendimtare, nuk ka punë atë. Atëherë, ajo nuk është vakuf. Transmetuesit na tregojnë për atë vendin se si ishtë. Mund të kemi parasysh se ka qenë, dhe më thonë, një vend i disa jetimave, ata nuk e kanë zhvilluat, nuk e kanë përpunu. Thot, kishtë aty disa drunjë të mdhej. Kishtë hurma, drunjë hurmash, edhe kishin ngjelur aty disa vare prej mushrikve të më pashëm, vare të vjetra, vareza. Kështu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi që ato varezat të pastrohen, të rregullohen, kuptohet domethënë nëse ka ngel diçka të pastrohet ato, të tash mos hyjmë në detaje se si bëhet ai pastrimi. Edhe pastaj tha hurma të drunjt që janë me hurma, ato drunjt i pritni. Edhe pemë që ka pas ndonjë pemë tjetër, edhe ato të priten. Edhe të vendohen në drejtim të kibles. Materiali me të cilën është ndërtu xhamia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është shumë e thjeshtë. A dhe atëherë ka pas mundësi, për shembull, që të bëhet pagesë më e fortë. Apo të dallohet, për shembull, prej shtëpive të arabëve apo të medinasëve të asaj kohe. Por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e bëri një gjë të tillë. Materiali që u vendu për ndërtimin e xhamis ishtë drunjt
që i përmendëm të cilët ishin të mdhej, ato u shfrytëzuan për shtylla. Ndërsa disa pemë, si pavma, që ishin aty, ato u shfrytëzuan për plafon, për të mbulu xhami. Po ashtu u përdor në atë xhami, në ndërtimin asaj xhamie, edhe balta dhe rasat. Rasa. Në ndërtimin e xhamis, paramendoni, ma aktiv për të gjithve ishtë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem. Të ishtë paramendoni dikush tjetër, aja që do të merte pjesë atë. Ndërsa Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem ishtë ma aktivi, edhe aj i cili banë të më tepër. Edhe si që keni tani ma të njohur, se Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem vazhdimisht i ka zgjedhur punët që kanë qenë më të rënda. Kur ka qenë fjala për shembull për diçka të ndërtohet, diçka që është e shoqërore. Apo në përgjithësi. Pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot ban të rasa. Edhe kështu u ndërtu xhamia. Dikush i tha Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, o i dërguari Allahut, të mbulim, dhe më thonë t'i vem një qati, po diçka dhe më thonë, se ato vetëm, ato degat e palmave, ato dhe më thonë, me ato e kam mbulu. Normal dhe më thonë, nëse bje një shi, dhe përton krejt ujë në brenda. Ashtu thjesht. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet dhe thot: "Jo. Arishun ka arishi Musa." Thot lenja, kjo le të jetë një tend si tenda e Musait alaihi salam. Dhe Musai alaihi salam e ka pas të njëjtë. Disa drun dhe disa gjethe të dopta. Kështu është prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Koha neve nuk na pret. Kemi shumë punë më të mëdhaja. Kështu është prej Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ash-sha'nu a'jalu min dhalik, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Puna që na pret neve, angazhimet të cilat na presën neve, nuk presën. Nuk duhet të merrena me gjëra të cilat nuk e meritojnë për shembull të merresh me ato. Me rëndësi është çka vendi ku të bëhen muslimanët. Në këtë mënyrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pre. Ndërsa dyshemja e xhamisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte e shtruar me çka? Me zalë. Edhe me disa, e kini parasysh, do më thënë, disa, jo gura leca, po gurës, kështë do më thënë, të rafsh, dvogli, në form të monedave që janë, disa shto gurës. Me aso, e përzime. Kështu që, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur e vente balin e ti të bekuar në sejde, normal se gjurmat e zalit apo të shtresës shtrojës që ka qenë atë i kanë ngelur në balin e ti të bekuar. Këto që i përmendëm, të gjitha parafërsisht janë të transmituara në Sahihul Bukhariu, në përjashtim të asaj se parat me çka i ka paguar, apo kush i ka paguar parat, apo se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam 10 dinar e blewat. Atë e transmetojnë
disa transmetues të tjerë. Po ashtu Buhariu përmend edhe disa gjëra tjera, ku ne më shpejtësi do t'i përmendim disa i kena përmendur. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam bante rasa dhe shokët e tij këndonin. Edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam atyre u bashkangjitej. Edhe thonte, pra nuk ka thonë si kur kanë bën ata, po Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thonte: Allahumma la khayra illa khayrul akhirah fansuril ansara wal muhajira. O Zot, nuk ka asnjë gjë që është e mirë jashtë të mirës së ahiretit. O Zot, ndihmo ansarët dhe ndihmoj muhajirët. Kështu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e keni parasysh për shembull kur punohet në mënyrë grupore, edhe njerëzit për shembull këndojnë, thonë për shembull disa thurin disa vjersha apo pa marrë parasysh, e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u bashkangjitej atyre, por i thonte këto fjalë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra xhamia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kështu ngeli derisa ai ndrojet. Po ashtu edhe gjatë hilafetit të Ebu Bekrit kështu ngeli, kur erdh Hazreti Omeri si halife, pësoj pak ndryshime, por shumë përgjithsi e njëjta. Shtyllat përsëri do të thonë ngelen me drunjë, edhe shumë pak do të thonë dhe një intervenimi vogël. Ndërsa kur erdh Hazreti Osmani, Hazreti Osmani bëni ndryshime kështu esenciale. Hazreti Osmani e ndërtoi xhamin e rindërtoi faktikisht xhamin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke i gdhendur bile ato gurëzit me gurëz dhe të gdhendur, do më thënë me zbukurim. Hazreti Osmani gjithashtu aty e përdori edhe gëlqerën apo gipsin me fenë, për shemë, kështu kushtimisht. Do të thotë se Hazreti Osmani bëni ndryshime. Kjo ishte sa i përket ndërtimit të xhamis së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tani t'i kthehena bisedës se pse xhamia ishte themel apo shtyll kryesore e shtetit islam, apo e shtetit, apo e shoqërisë islame. Dhe të flasëm për rëndësin e xhamis në shoqërin apo në shtetin islam. Pra, e përmendëm se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sa erdhë në Medine, më njëherë filloi që të punoj për ngritjen e shoqërisë islame, për të bë shoqërin islame kompakte, stabile, të qëndrueshme, të lidhur njëra me tjetërën, apo njëri me tjetërin të lidhur, individet. E dim se atëherë shteti islam përbëhej prej ansarve dhe muhaxhirve, ata ishin musliman, apo popullësia e shtetit islam. Kështu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hapin e parë që e bëri në drejtim të kësaj që tham ishtë ndërtimi i xhamis. Pra nuk ndërmori diçka tjetër Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ti ishtë dikush për shembull tani, çka do të bënte?
merë tash, më thonë duhet me i caktu vendet ne ku do t'i mbam ledhjet ashtu. Zyrat tona, komode, pse dikush do të punu ka pas komoditet atëherë. Ka pas, për shembull sa ka pas, si kanë pas për shembull mundësi persianët, ose dikush tjetër për shembull, atë komoditet që ka qenë atëherë. Por Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk e bëni, çka tha? Një tent e quajti xhami, e vetë të cilin e ndërton një tent si kur tenda e Musait alaihi sallam. Do me thonë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk i interesonin formalitetet. I intereson të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam esenca, motori, jo limaria, jo dizajni, por më të e për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam punonte për brendin, për esencën, thelbin. Pra atë që do ta vë në lëvizje atë objekt. Nuk ka pse të habitemi se nga jo se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ndërtoi xhamin si hap të parë. Nga se ndërtimi i xhamis apo ngritja e xhamis është shtylla më e parë dhe më kryesore në ndërtimin e një shoqërie islame. Nga se shoqëria islame stabilitetin, qëndrueshmërinë, lidhjen midis individëve të shtetit, nga e fiton? Këtë e fiton nga xhamia. Edhe prandaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ndërtoi xhamin. Mund të thot dikush si mund nga xhamiave, stabiliteti, qëndrueshmëria, apo kompaktësia midis tyre vin nga xhamia, si mundet? Po, nga se ne të gjithë për shembull e dim se prej parimeve dhe sistemit islam dhe edukatave të islamit është që të mbizotroj në shoqërinë islame vllazëria, dashuria midis muslimanëve, por kjo lidhje e ngushtë nuk ka mundësi që të mbizotroj jashtë asë në xhami. Nuk ka mundësi që realisht të zbatohet dhe të jetësohet jashtë asë në xhami. Dhe atë, duku u taku muslimant disa herë në ditë, brenda ditës, disa herë, në një shtëpi prej shtëpijave të Allahut, ku në ato shtëpia bie poshtë, bie në poshtë të gjitha ndarësit apo shtresat shoqërore, si autoriteti, fama, pasuria, konsideratat e ndryshme, ku mund të bie këto, kështu plotësisht, jashta se në xhami nuk bie dikun tjetër. Pse? Se njeriu kur hi në xhami lidhet me Allahun xhaleshanuhu. Lidhet me Allahun xhaleshanuhu. Dhe nuk ka të drejtë ti thot askujt, valla, ti unë jam për shembull kryetari i shtetit, apo jam ministër, apo jam për shembull kryetar komune, e mu më takon safi i parë. Jo, e kundërta, ndodhë që në xhami, kryetari i shtetit, apo pa marë parasysh kush se jetë, çfarë famë të ketë, ta ve ballin e tij te këmbët e atij që i paston rrugët. A e vërtet kjo? Prandaj, thot stabiliteti, vllazëria, kompaktësia, fitohet dhe jetësohet në xhami.
edhe prandaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hapin e parë që e bëri për të ndërtu xhamin, një vend ku do të jetësohen të gjitha ato botkuptime. Ta shohëm se sa i rëndësishëm është ndërtimi i xhamis. Po ashtu, ne të gjithë dim se preparimeve islame dhe sistemit islam është që të mbizotroj midis muslimanve apo midis shoqërisë islame barazia, drejtësia e tjerë. Midis të gjithë muslimanve në të gjitha çështjet e tyre. Në të gjitha çështjet e tyre, qofshin ato politike, ekonomike, shoqërore, të ketë barazi dhe drejtësi, të veprohet me drejtësi. Nëse nuk ka xhami, kjo nuk mund përsëri të jetësohet, jashta se kuptohet, nëse këta antarët e shtetit islam apo shoqërisë islame për çdo ditë të bëhen saf resht dhe reshti siç e potencon edhe hadithi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i thon të ras, do më thon të afrohet njëra me tjetrën edhe mos ketë as një shprastje midis tyre. Ka disa transmitime, ndoshta mund të jenë të dopta, por për cilën disa transmitime, thot shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam më tepër i grisnin petkat apo rrobat e tyre këtu te shpatullat se sa për shembull në gjunjë, te gjunjët. Prej çkaj? Nga fërkimi i madh dhe i fort njëri me tjetrin që i afru, normal dhe më thonë se edhe shtofja po materiali i ty në atër ka qenë maj dobet, normal, kemi parasysh. Pra, si mund të ketë barazi në të gjitha poret e shoqëris, fushat e shoqëris, nëse ata nuk takohen, të gjitha ata, pa përjashtim, nuk takohen me një vend ku obligohet ai të afrohet me tjetrin shumë afër. Shumë afër të afrohet. Sa që aq afër, sa që edhe me zemërën ndjenë se është afër ti. Aq. Afrohen, afër, me bindje se ata të gjithë i drejtohen një Zotit. Edhe të gjithë i kanë të lidhura zemrat e tyre, po për të njëjtin Allah, Zot. Normal se nëse në këtë mënyrë e bëjnë ata, realizohet një gjë e tillë. Nëse nuk e bëjnë një gjë të tillë, atëherë çka? Kush e di njeriu sa më u fal në shtëpinë vete, të bëj sejdë të gjata, ruku të shpeshta. Nëse atë namaz nuk e bën grupor, ku do ta ndjej edhe trokitjet e zemrës e vllaut të vet, edhe problemet e vllaut të vet, ai nuk ka mundësi që ta hek nga vetja e ti egoizmin, mendjemallësinë. Prandaj, Allahu Xhelle Xhelaluhu, apo Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, urdhëroi që në fillim, si hap i parë, si shtyllë e parë, që i hedhet, do më thënë, themelit islam, shtetit islam, është çka? Xhamia, ku do të ketë mundësi njeriu kur të hi aty, të gjitha ndarësitë
Kështu, realisht, ti ushtroj. Pra, normal, une për shembull kur hin në një saf edhe fort lidhena për njëri tjetrin, normal se do të filloj ajo egoizmi im nëse e kam të madh për shembull të zbutet. Dal nga dal, dal nga dal, se ti për shembull e ndjen se ka edhe një mundim, ashtu? Atë thua për shka e bëj une, e bëj për hir të Allahut. A dhe kështu që dal nga dal, të gjitha ato ndarësit, apo padrejtësit, që njeriu për shembull i bën jashta, fillojnë ata të zbuten dhe gradualisht edhe të menjanohen. Spaku, edhe kur dhe del për shembull të ushtroj punën e vetë, jashta xhamis, do t'i kujtohet. Nëse është egoist, nëse bën padrejtësi, do t'i kujtohet se në namazin tjetër duhet me dalë për Allahut Xhelel Xhelaluhu, ndoshta do t'i vi radha të vi edhe të afrohet afër po ati personit që i ka bërë padrejtësi, apo afër ati personit që ndaj ti ka pas egoizëm, apo mendjemarrësi e tjerë. Kështu me radhë, prej parimeve islame të gjithë e dim se është edhe ajo se muslimant duhet të jenë të bashkuar. Të mos jenë të coptuar. Normal se një gjë e tillë po ashtu jetësohet dhe realizohet në xhami. Mu për këtë, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem hapin e parë që e bëri në themelimin e shtetit islam e bëri në një ndërtimin e xhamis që të realizohen të gjitha këto botëkuptime të cilat i përmendëm ne. Tani pak të flasëm, nuk do të dalëm jashtë xhamis, lidhur me mësimet tjera të cilat i nxjerrim me këto tekste që i përmendëm, do t'i lëmë inshallah për mësimet të ardhshme, të flasëm edhe pak lidhur me rolin e xhamis. Mu për këtë, sahabët, shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ata i jepnin rëndësi të madhe namazit me xhamat. Namazit me xhamat. Edhe ne të gjithë për shembull mund edhe ta ndjejmë këtë. Bie fjala, unë tash me filonin e njoh kështu, por asnjëherë për shembull nuk ka ardhur rasti që unë të afrohem me atë. Aq afër, sa që edhe pulsin e ti të ndjej, të zemrës të ti, për shembull, trokitjet e zemrës të ti. Nëse une një gjatë të tilë nuk e bëj, normal se unë nuk mund të ndjej afërsi ndaj ti. Edhe mëshirë, kështë do më thënë ndaj ti, mëshirë më të plotë. Ndërsa kur e bëjnë një gjëtë të tilë, vetë ne të gjithë e kina praktiku, më njëherë je edhe më i lirëshëm edhe më i guzimshëm, që sa dhe prej xhamia dhe të thush, selamu aleikum, selamu aleikum, Allahu kabul për shemë, namazin, i badetet që i banë, ja thuve, shto? Ndërsa nëse nuk e takon kështo, ma afer, shumë është e se ne marrësh atë guxim t'ja thush. Pra ja që ka bën namazi me xhamat. Andaj, të gjitha aktivitetet, muslimanët, krahas asaj për shembull se
kanë ndërtu për shembull shkolla. Kanë ndërtu shkolla, kanë ndërtu për shembull institucione të ndryshme, por përsëri ata janë munduar që të gjitha ato gjëra përsëri të jetësojnë në xhami. Se xhamia është ajo që i pastron ata të gjithë, edhe i vetëdijson. Andaj, ne gjatë historisë islame, po jo, mos shkojmë shumë lartë, po unë vetë e kam përjetu, kur isha për shembull në Siri atëherë, më kam tregu disa herë, zgjohesh për shembull në orat 2 natës. Shkojsh në xhami, xhami Zeid ishte atëherë. Shkojsh atje, shka me pa dritët e xhamisë të ndezura, por edhe nga halkat, nga rrethet që ishin brenda në xhami, dilte dritë. Afroheshe të ndonjë halk rreth, mbahej ligjerat për mjekësi në xhami. Ta i tjetri mbahej ligjerat për bje fjala diçka tjetër, kimi, ta e tjetra për geografi, ta e tjetra për akide, ta e tjetra për matematik, për biologi, edhe kështu më rath. Çdo njëni, këtë e kanë të përcjellur brez pas brezi, se bashkë shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e kanë bën i gjithë të tilë në shumë kur kanë qenë. I kanë da talebet e tyre, studentet e tyre në grupe, në klasa. Kjo ndarja tash që bëhet, për shembol, kjo të ne ka qenë shumë ma herët. Kitë problemi është se ne nuk i zbatojmë ato. Edhe, normal, xhamia nuk është vetëm për të folë për fikë, po xhamia i përmledhë të gjitha poret apo të gjitha fushat e jetës. Prandaj, kthehen atash përsëri më lart gjatë historisë, thot nëse hishe në xhamit e Bagdadit, shihje globuse, Farabiu, Ibn Sina, që i thonë Avicena, të gjitha ta mësimet e tyre filozofike, apo filozofia, për shembull, në përxhamia është diskutu, edhe është zhvillu, logika, e tjera, të gjitha ato i zhvillonin në xhami, në xhami i zhvillonin. Edhe, tregohet për shembull për këto që i thonë Avicena, ne i themi Ibn Sina, ai, edhe pse ka lidhur me këta persona, ka disa problematika, thot, kur mua më dilte e para mendjes time një problematik shkencore, unë thot, hisha në namaz, edhe thot, kur dilja prej namazit, si kur ajo problematik më zgjidhej. Këto shkenstarion. Pra, tani t'i kthehena ne pyetjes, çka bëm ne me xhamit? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pa, për çfarë arsye kishte ndërtu xhamin? Xhamia ndikon edhe është faktor kryesor në stabilitetin edhe të vendit. Ne çka bënëm? Ne i bëm xhamit për fat të keq, do më thonë vende ku takohen apo rinë pleqet. Dome, do më thonë të pleqve që u thonë, shtëpia të pleqve. Elhamdulillah, ka tani për shembull një ndryshim
por në përgjithësi dhe më thonë, kështo është. Xhamia, në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, po si që dhe përmenda, kjo që e thashën në Damas që e këm pa, për shembo dhe këm përjetu, ka qenë para 25 viteve. Pas të ndodhen çrregullimet, i dini ato problemet, e vëllezërve musliman, edhe u ndryshu situata. E, për ndryshe, xhami gjatë historisë kanë punu 24 orë. Xhamia Muhammedit a.s. ka punu 24 orë. Për fatë të keqë edhe atë ja kanë ngushtu veprimin. Nuk punon tani 24 orë. Xhamia Muhammedit a.s. A gjatë historisë, në më thënë gjatë sundimit të Al-Saudit, kjo kanë ndodhë. Gjatë historisë më para, vazhdimisht ka punu Xhamia Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam 24 orë. 24 orë. Xhamia nuk guzon të mbyllet. Ajo është e të gjithë individëve musliman e nën shtetasve. Atyre që janë musliman. Ai kur të doj ka të drejtë të hyjë atë. Prandaj, për fatë të keqë, ne xhamit, tani, jo 15 orë për shembull, jo, por kemi ardhur deri te ajo që edhe namazi për shembull, a bëhet, edhe mbyllet xhamia më njëherë. Kjo me të vërtet është një humbje e madhe. Ne vazhdimisht duhet të mundohemi edhe të tentojmë që këto botkuptime që i përmendëm, nga se rënjën dhe bazën e kanë nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga mësimet e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të mundohena që xhamin të rikthejmë në ato më parme. Pse thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se një ndër ata të cilët Allahu xhaleshanuhu nuk do t'i lë që të mundohen në ditën e mahsherit, në atë nxehtësinë e madhe, një prej tyre dhe kush është? Wa rajulun ta'allaqa qalbuhu, dhe një njeri i cili zemrën e tij e ka të lidhur për xhamin. E ka të lidhur për xhamin. Ka dert islami. Pastaj, kjo se xhamia nuk ka të bëj me çështjet e dunjallokut, për shembull, kjo nuk është në rregull as pak. As pak nuk është në rregull. Këtë dikush ne i ka servu neve. Ne i ka servu dikush këtë djallë. A dhe gradualisht, kena arritur drejt ajo që, a, si bëhet be? Xhamini do më thënë nuk flitet për gjëja tjera, vetëm për dhikrin e Allahut, për namazin, për Kur'anin dhe pik. Jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Në xhami, lloj lloj aktivitete tani nuk duhet të hinë unë ma fell, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i lejonte të bëjnë aktivitete shoqërore. Tani ndoshta u kujtova që uve nuk hinë ma fell, i bënin në oborën e xhamisë. Për çfarë arsye? Që aktivitetet e tyre të bëhen në përputhshmëri me rregullat e xhamisë, me sistemin islam. A kështu që tek për shembull kur i largon prej xhamisë, atëherë faktikisht edhe largohen edhe nga parimet islame gjatë aktiviteteve të tyre. Prandaj ne duhet mundohena me çdo kusht që t'i kthejmë këto vlera. Pra kjo ishte sa i përket ndërtimit të xhamisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe rolit të xhamisë sa i përket themelit të shtetit islam apo shoqërisë islame. Kjo ishte sa i përket kësaj, alhamdulillahi rabbil alamin. Selam. Kur u ndërtu? Para u ndërtu xhamia Kuba, a mbrapa xhamia e pejgamberit? Po këto parashtrohet domethënë një pyetje. Kur u ndërtu domethënë xhamia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, a ne për shembull para një jave
e përmendëm se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur ndali në Kuba, a dhe ndërtoi një xhami. Po, kjo është e vërtetë, domethënë, në fillim por, domethënë ndërtimi konsiderohet, domethënë ndërtimi i xhamis shumë atë kuptimin e plot, domethënë kjo e Medinës. Edhe pse domethënë atë atje Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka ndërtuar. Faktikisht ka urdhëruar që të ndërtohet. E më cëla është ndërtu para. A kjo ajo? Ajo, tash e ke parasysh, dhe më thënë se xhamia e Kubas, kështu në mënirë thjeshtë, ka qenë. Edhe kjo e në mënirë thjeshtë, por kjo i ka ato kuptimet më të mëdhaja. Xhamia që është ndërtu në Medine. Se për shkak se xhamia e Kubas nuk ka qenë në tonë cakë i mëdhërit. Jo, ajo ka qenë kalimthi, po. Vetëm se i kalon, do më thënë u i kalon, pësa është rëndësit madhe ka xhamia, a dhe përnde edhe atyve, i ka urdua dhe ata që të ndërtojnë xhami. Ndrej, e tash, të shohëm nëse ka ndonjë pyetje tjetër. Kemi disa pyetje këto. Salam aleikum. Sot, pyetje e parë, a kanë humbur muslimanët në luftën e Uhudit? Muslimanët, shumë realisht me shiqu, nuk kanë humbur muslimanët në, as në luftën e Uhudit. Pse të gjithë ne e dim, për shembull se për derisa ata ju përmbajtën urdhit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ata fitu edhe korën sukses. Por, kur ata për shembull urdhit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam menduan se ka kalu afati urdhit, se më ata shfituan, dhe harruan fjalën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ku tha se pa marrë parasysh ne a fitojmë, a humbim, jo, ju mos largohej nga ki vend, mbanja këtë, prit, kur e harruan i gjithë të tila tërë, ata humbën, por kjo humbje nuk konsiderot si humbje kështu, konsiderot edhe si mësim. Se nëse ne gjatë veprimeve tona qofshin për shembull ato ushtarake, ekonomike, politike, shoqërore, nëse nuk i përmbahen urdhave të Allahut xhaleshanu, na ndodh po e njëjta gjë. Kjo është. Do të thotë pak as më vonë, i bie më vonë, i bie ato. E tash, nëse ka, nuk ka një një pyetje tjetër, atër mundu të dhe të përfundoj. Atër të dëgjojmë, a fëzim një doa, lutje të i bëjmë, a? A, lutje të i bëjmë. Ordoane. Që është, a ka apo a bën që një motër muslimane të bëhet me op, do më thënë si operatore, në një dhomë islame, do më thënë në dhomë të paltatka, po pa marrë prasish në një program. E, kështo është puna. Nëse muslimanës i sigurohen të gjitha gjërat, gjatë veprimit të saj, për shembull, çdo gjë i sigurohet në parimet islame, atër nuk ka ndo një problem atëj. Ama nëse për shembull, në përmet asaj për shembull mund arrihet deri te harami, atër dhe më thonë është ndaluar normal. Kjo është dhe më thonë ajo. Do të thotë se edhe kjo është një metod apo një forme davetit. Nëse kryhet mbrenda kufive që i parashen islami. Normal do më thonë, në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, thirrja ka qenë çka? Drejt për së drejti.
Tani neve, për shembull, na është mundsuar që edhe nëpërmjet mjeteve të informimit, nëpërmjet kompjuterit, nëpërmjet Allahu e di se çka do të ndodh për shembull pas disa viteve. Po. Mund të dalë mobil, duke qenë në shtëpinë e saj, edhe me internet ashtu është. Ose forma të ndryshme, pra të gjitha ato domethënë muslimani mund t'i bëj, t'i praktikoj normal sipas parimeve islame, nëse nuk kthehen domethënë ndonjë parim islam. E tash, nëse nuk rrezikohet për shembull ajo motra me haram, diçka atër, pse domethënë mos e zbatoj apo mos e praktikoj një gjatë të tillë. Kështu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. مثلا كيش دعايا بس إذن تاش لازم دعاء بس نماز. اللهم أعني اللهم أعني على ذكرك على ذكرك وشكرك وشكرك وحسن عبادتك وحسن عبادتك. دعايا بزجيمت نجومي. الحمد لله الذي الحمد لله الذي أحياني أحياني بعدما أماتني بعدما أماتني وإليه النشور وإليه النشور. أصبحنا أصبحنا وأصبح الملك لله وأصبح الملك لله. دعاء أذتيمت. سبحان الذي سبحان الذي سخر لنا هذا سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وإنا إلى ربنا لمنقلبون. دعايا بزيمين غجومي بس نماز بردنا دعايا بس مجلس. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك أستغفرك وأتوب إليك وأتوب إليك. جثث دعايا para hyrjes në xhami. اللهم افتح لي اللهم افتح لي أبواب أبواب رحمتك رحمتك. الحمد لله رب العالمين.